E Luli na ka sjellë një shaqim dimni ta bon bastan, ka dalë Luli me kujdesje e një. Dhe i kur bojnë kokta që do... Sa dush. E për vitri, ha? Sa dush. Opa. Shalqini i dimnit e ka ngjyrë. Inshallah. Qysh të ke Avni Dina me hongër një copë kësi, është i lashtë si me marrë një injeksion. Si një gjirpon. Ftoft është, tash puna vina dhe mërgimtarët, kanë fillu veç disa i posh. Jo, prit të lulja rani, bërë. Gjaqë. Tash për servojmë, hajde salo, opa, se lulit. Dhan pastarmas. Dhe pastarma o baston. Pse pastarma shtrajt, a? Shtrajt, shumë shtrajt, si vjetë. 2-3 euro, 3 euro, ku mi marrë 3 euro me ble? Se kila. O, Një ta ketu këtë cigare s'ti marrë fort. Edhe i mjallën, o s'vjen koha.